Kam analistin Tomorrow Avdijan, komunikim të drejtë për drejtë, mbetemi në të njëjtën temp për të kuptuar më mirë se si po zbërthehen dhe si po analizohen deklaratat e Edi Ramës, si fillim i cili bëri një reagim dy ditë më parë, Ramush Haradinajt dje dhe Albin Kurtit gjatë ditës së sotme në një përkujtimore në nder të Asam Prishtinës. Tomorrow, mirëmbrëma, kënaqësi që jemi në komunikim bashkë. Atëherë, kemi një hidhe prit nga Tirana në Prishtinë midis Edi Ramës, Ramush Haradinajt dhe Albin Kurtit. Sot tema është situata midis Shqipërisë dhe Kosovës, po edhe Ballkani i Hapur, projekti tashmë i cili pritet sipas parashikimeve të pjesëmarrësve të hyn fuqin 2023-shin. Si janë lexuar të gjitha deklaratat dhe reagimet e zyrtarëve nga Tirana në Prishtinë? Faktikisht një serë përplasjes kanë vazhduar, pra, siç e përmendët edhe ju pak më sipër, që më herë që nga viti 2018 mes ish kryeministrit Ramush Haradinaj dhe kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama. Për faktin se në atë kohë zotit Rama ishte rështuar fuqishëm në kratë asaj si që ka theksuar zotit Haradinaj dhe faktet si që i thoti kam me zotit Haradinaj për ndarjen e Kosovës, pra veriu të vendit, dhe kjo rështim i ti ka i dhëruar fuqishëm në atë kohë ish kryeministrit Haradinaj, por edhe në projektin e cili është duke diskutuar, ose një loj e pilot projektit të cilin është duke tentuar, dhe në opinionin e Prishtinës dhe politikë bërën e këtushme, ky versioni zotit Rama, Vučićit dhe Zaevit tentohet të jetë një farë loj presionin ndaj bashkimit Europian, i cili nuk ka arrit të bëjmë të tri vende, ku si që duket për vetë të keqë severisjen të cilin e ka realizuar zotit Rama gjatë tyre viteve në Shqipëri, Shqipërisë i mbyllën dyrt dhe vazhdon të jetë mbyllur dhe mos të jetë pjesë integruese e bashkimit Europian. Pra, në këtë kontekst të gjitha politika këtushme e rështon këtë lloj tentimi, por, si që duke ditëve të fundit, e duhet përmendë një fakt tjetër se opinioni këtushem është të jetë masë e hidruar me deklaratët e zotit Rama në adres të politikanëve të Kosovës, duke përfshirë të kryeministrin Kurti, ish kryeministrin Haradinaj dhe e thumbuar edhe presidentja Vjosa Osmani. Marë në kontekst, kjo ka rritur dozën e idhrimit, pra ajo ka zbritur të qytetarët të rëndom, të cilet e shofin që ndërimit dhe politike në zotit Rama dhe mënyrën e ti si një politike cila vazhdon të jetë të luaj rolin e vasalit ndaj e Vučićit dhe të luaj të veproj në dëm të interesat të Kosovës, ku si që duket dhe theksot dhe ditve të fundit, ministri jashtëm i këtij vendi dhe ministri mbrojtjes kanë vazhduar fushatën unanime duke përfshirë Greqinë dhe vendet e tjera për mos njohjen e Republikës së Kosovës, kjo duke shkelur thellësisht edhe marrëveshjen e 4 shtatorit të Washingtonit, ku ka qenë nënshkruar se për afër një vit të dy vendet mos të ndërmarrin hapa për njohje ose për çështjet e integrimit mes këtyre shteteve. Pra, në kontekstin e përgjithshëm të këtij debatit shikohet kjo me një sy dozë kritike përveç të hidhërimi, por duke vajsuar drejt për drejt qeverinë e kryeministit Rama, po jo në masë të madhe qytetarët të cilët lëvizin e lirshëm në të dy vendet, pra pasi është një sezon turistik. Në aspektin tjetër politik duhet përmendim edhe një fakt se ka zhuar zemrim edhe tentimi i zotit Rama me institucionet e tij të përfshirë këtu bashkinë e Korçës për ftesën e Bregovićit për të marrë pjesë edhe në atë ceremoni e cila, siç duket, është pritur me nota kritike në Prishtinë, në të gjitha qartë përfshirë artistike, politike edhe me gjerë dhe shoqëria civile. Pra, kjo është, po duket, arlind një masë të madhe se është rritur doza e dhërimit mes dy politikave, por kjo e kundështuar thellë. Një kritikë e tillë ka ardhur nga partitë tjetër opozitare gjatë ditës së sotme, nga antari kryesisë i kësaj partie, zoti Zoga, i cili ka theksuar se tentimi i një veprimi të zotit Rama është në kundërshtim të plotë edhe me marrëveshjen e CEFTA-s, pasi bashkimet dhe veprimet dhe qarkullimet e lira si të tenton zoti Rama, ka theksuar Zogaj, është një tentim për të realizuar atë që është realizuar, pra lëvizja e lirë, pasi ajo me shumicën e vendeve të Ballkanit realizohet me anë të letë njoftimeve, por edhe marrëveshje ekonomike. Pra, CEFTA është ajo që realizon këto marrëveshje dhe duhet të ketë kujdes, pra, se mos të ketë luhatje të pjesëve doganore, pasi në këtë rast të dy shtetet shqiptare psojnë keq nga influenca e mallrave dhe politika e shtetit serb. Nga sa lexojmë fjalët e zotit Albin Kurti sot,
mund të kuptojmë këtë, pra që e rëndësishme është që ne të sheshojmë marrëdhëniet me Tiranën, të kemi diçka më bashkëpunuese, diçka më të paqet, më të qetë, sepse për hir të vërtetës duhet ta themi që qeveria e Tiranës dhe ajo e Prishtinës prej kohësh janë konfliktuale me njëra tjetrën, por mbi të gjitha ideja është që të kemi sukses me dialogun me Serbinë. Më pas të shohim projektet e përbashkëta rajonale. Pra, kjo është qasja dhe pikësynimi i Kosovës? Kjo është pikërisht për faktin se duhet përmendë dhe një detaj. 33 marrëveshje janë të firmosura mes të dy qeverive prej vitit 2012 dhe nga 33 marrëveshje nuk janë dezvatuar. Pra, marrëveshjet e bashkëpunimit të ndërsjellë me fushë ekonomike të bashkimit doganor, lëvizjet e çakullimit të mallrave të njerëzve të cilat vazhdojnë të jenë peng. Pra, edhe më shumë se 5 mbledhje të bashkëta të qeverive nuk kanë dhënë funksion. Dhe këtë ka dashur ta vënë thek zoti Kurti, kryeministri Kurti në deklaratën e tij, edhe në mbështetur sakt edhe në dialogun pasi çështja kryesore e Kosovës dhe politikës së këtushme është përmbyllja aspektit final, fazës finale të dialogut e mes shtetit të Kosovës edhe Serbisë. Dhe kjo është çështje parimore e cila duhet të ndihmojë qeveria e Tiranës dhe institucionet e shtetit shqiptar dhe jo siç e ka theksuar edhe në deklaratat e tjera dhe liderët e tjerë të partisë së Albin Kurtit me elemente ose me deklarata të cilat e dëmtojnë jo vetëm procesin e dialogut, po dëmtojnë edhe marrëdhënien mes të dy vendeve shqiptare. Edhe në faktin tjetër se në këtë rast duhet të jepet mbështetje fort që ne kërkon zoti Kurti për dialogun, i cila i duhet në fillim vjerë, pasi do të ketë një tjetër format dialogu, edhe është kërkuar pra që dialogu të jetë pjesë ku mund të mbështetemi fort për të ecur përpara dhe për të realizuar marrëveshjen finale, e cila pritet të realizohet gjatë mandatit të qeverisë Kurti, por ajo çfarë është e rëndësishme është që Rama ka tjetër diskurs për të vepruar në këtë rast, pasi ai vazhdon me atë alibin e Ballkanit, Ballkan Open, e cila duket që do të ketë destinacionin e dështimit, pasi shumica vendeve, po themi gjysma më shumë e vendeve të Ballkanit nuk i përgjigjen dhe Prishtina është e vendosur që mos i përgjigjet kësaj lloj nisme për faktin se Serbia vazhdon çdo minutë, çdo orë që ta sulmoi Kosovën edhe në të gjitha institucionet e saj për ta rënuar pavarësinë e cila është arritur nga viti 2008. Për të gjithë ata që kundërshtojnë Ballkanin e hapur, ti një ndër argumentat kryesor që e sulmojnë Ballkanin e hapur e solle pak më herët, duke thënë se tregtia e lirë tashmë bëhet nga CEFTA. Pra, janë marrëveshjet të cilat shkëmbime tregtare bëhen vetëm nëpërmjet një letër njoftimi, pra vetëm nëpërmjet një shkresë shumë të thjeshtë. Të gjitha shtyllat e këtij projekti si kundërshtohen në fakt? Po fakt kundërshtohen në për arsye se ato të cilat i kanë zbatuar ose i kanë në takimin e shkupit të 29 korrikut, ato kanë qenë elemente të cilat janë dhe ekzistojnë. Për faktin se shumica vendeve Ballkanit, në tërësi vendet e Ballkanit çakullojnë me anë të lidhjes njoftimit nga një shtet në shtet tjetër. Pra qytetarët e Kosovës në të gjitha vendet e Ballkanit çakullojnë me anë të lidhjes njoftimit, por të gjitha marrëveshjet tregtare lizohen me anë të CEFTA, se bën rregullimin e saj. Dhe në aspektin e çarkullimit të mallrave është kjo forma e duhur, por në qoftë se lejohet një formë tjetër, siç kërkon projektin e zotit Rama e zotit Vučić, atëherë ajo dëmton ekonominë e vendit, ekonominë e Kosovës, ku influenca e tregtisë ose influenca e cila do të realizojë Serbia me tregtinë e saj, duke përfshirë këtu Maqedoninë, Shqipërinë dhe Kosovën, e dëmton fuqishëm këtë shtet. Në aspektin praktik, strategjik, pra Kosova do psohet para faktorëve ndërkombëtar, duke përfshirë këtu dhe debatin që është duke zhvilluar dhe brendshëm pra për dialogun. Pra i duhet një mbështetje përgjithshme totale të gjitha hapësirave shqiptare, qeverisë Kurti për të realizuar për të qenë fuqishme një dialog. Në qoftë se shkon në një këtë nisëm, siç kanë theksuar qeveritarët e këtushëm, duke përfshirë presidentin e vendit, kryeministrin dhe partitë opozitare në unison të përgjithshëm, në qoftë se shkohet panjoje të shtetit të Kosovës nga ana Serbisë, atër i bie faktikisht një lloj nënçmimi dhe një lloj degadence të plotë këtyre bisedimeve dhe në këtë rast e fiton vetëm Serbia dhe
edhe e përforcon argumentin e saj se Kosova nuk është në gjendje të realizojë shtetësinë e saj. Tomor, dua të të pyes për disa gjëra të tjera. Zoti Rama, si emër, si individ, si politikan, si aktor politik, po e sjellim kështu në Ballkan, është propozuar nga ana e Serbisë për çmimin Nobel për paqen. Po ndërkohë, ky individ, pra kryeministri i Shqipërisë, është ai vllai nga të cilin Ramush Aradina i ruaj që të mos shiste dhe të mos ndante tokat e Kosovës, arat, mos saktësisht, siç kishte përmendur Zoti Aradinaj një ditë më herët, pra termin konkret. Emocionalisht vetë impakti që emri kryeministrit shqiptar ka sot në Kosovë, si përjetohet? Faktikisht duhet të përmendim një fakt, Arlin, se të gjithë në bisedat e përditshme, të gjitha hapësirat publike, jo publike, familjare, Zoti Rama prej takimit të parte në Visat dhe më tutje dhe pas takimit të Shkupit, ka marrë e shiket me një sy tjetër, me një sy të cili s'mund ta kontestojmë me ata epitetin e një tradhtari në Thojza, po të një njeriu që është kthyer në një shqiptar të Serbisë ose në realitet të politike së Serbisë. Pra kjo është që thuhet dhe deklarohet dhe kjo thuhet haptas në të gjitha ambientet publike të këtushme dhe ato zyrtare dhe jo zyrtare të shoqërisë civile të tjera. Pra, ka krijuar një imazh tjetër, një imazh i cili është nuk i duhet një kryeministi të Shqipërisë dhe shpresojmë se ky imazh duhet të shikohet dhe të shikohet nga kryeministri për faktin se ai është kryeministri i një shteti i cili, siç e publikohet, siç e citojnë vetë qytetarët e Kosovës, të cilët e përmendën si shteti am. Pra, dhe në këtë rast kur devimi dhe shifet me këtë dozë, me këtë sy kritik dhe sy përveç kritik, po dhe me një sy i cili akuzues, atëherë marrëdhëniet nuk mund të jenë të shkëlqyera, marrëdhëniet mund të dëmtojnë zhvillimet e përbashkëta dhe cenojnë pikërisht atë element që kërkon kryeministri Kurti, pra forcimin e bashkëpunimit, i cili ka mangësi të mëdha mes dy qeverive dhe vendeve dhe lëvizjeve për të hecur përpara në nismat e tjera rajonale. Shtojmë edhe diçka ato mor, Ballkani i hapur si projekt. Ditët e fundit, po thuhet se ka një farë bekimi nga ana e Gjermanisë, pra nga Berlini zyrtar. Si e ndron perceptimin e gjithë projektit kjo, qoftë në Tiranë, qoftë në Prishtinë, pra nga dy shtetet tona? Ajo që është deklaruar faktikisht nga vetë aktorët e politike, duke përfshirë ish kryeministrin Aradina, kryeministrin Kurti, Gjertanin nuk është bërë publike një gjë e tillë, por ndikimi i Gjermanisë, Gjermania ka pas një mbështetje projekti i cili ka qenë në projekt rajonal për mbështetje të cilat ato janë mbështetur nga ana e Gjermanisë në kancelaria Merkel në shumë projekte ku Kosova ka përfshirë projektin për autostradën, ka përfshirë për Nisht dhe është në kuadër të procesit të Berlinit, jo konkretisht për Ballkanin e hapur, po thua. Po, është projekti dhe që ka përfituar Kosova për hëkurullën mes Durrësit dhe Prishtinës. Pra dy projektet të cilat i mbështet kjo procesi i Berlinit. Por asnjëherë nuk është përmendur nga qeveria gjermane deri tani që një projekt i tillë duhet të quhet Balkan Open ose një forum tjetër të këtyre emrave, të cilët pas dështimit të variantit të parë me një Schengen, tani është sajuar ky emër i dytë për të hecur procesin më parë, por nuk duhet pritur ditën e vijim për të pasur një pasqyrë më të qartë në lidhje me këtë se kush saktësisht e mbështet projektet, kush mund ta mbështesim nga fuqitë më dha, duke përfshirë këtu Shëbat dhe Gjermania, siç e theksuat dhe ju, por edhe në papavi, siç është Britania, Mashtet dhe tjetër që kanë ndikim në zhvillimet e këtushme dhe në marrëdhënie dhe në dialogun mes të dy vendeve. Të paktën një muaj më herët, sa herë kemi biseduar për zhvillimet politike në Kosovë, është parë me shumë optimizëm dhe me shumë kënaqësi, mund ta themi këtë, një farë qasje më e mirë e Greqisë në kuadër të njohjes së pavarësisë Kosovës. Ti pak më herët tha që Serbia ka lobuar dhe ka luftuar shumë fort që të ndaloj këtë afrim të Greqisë me Kosovën. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Po, faktikisht dje ka përfunduar vizita e ministrit të mbrojtjes, zotit Vulin në Athinë, i cili ka kërkuar nga Athina zyrtar që Greqia ta rishikojë dhe mos ta bëjë njohjen e Kosovës. Pra gjerë tani duket se vizita shpejt e ministrit të mbrojtjes në Athinë duket sikur e ka gjetë një mbështetje tek Athina zyrtare për ta stopuar këtë njohje nga ana e Athinës, por në anën tjetër si bazë informacioneve që kemi neve
është duke lobuar shumë nga partnerët tanë të fuqishëm si Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe në këtë aspekt, pra, duhet të themi edhe një fakt tjetër se Athina zyrtare është nuk ka bërë një njohje të tillë dhe po pritet deri tani të arrihet një njohje ku siç duket të presionin ndërkombëtar do të arrijë ta bëjë një gjë të tillë pra gjatë vjeshtes për të pasur një pasqyrë të saktë në bisedimet të cilat të pritet të vazhdojnë mes Prishtinës dhe Beogradit. Pra, kjo është ndërhyrja dhe shantazhi që vazhdon ta bëjë Serbia duke shkelur edhe marrëveshjen e 4 shtatorit të vitit 2020. Edhe diçka të fundit, do të ndroj disi temp, po sot ka patur një mbledhje të qeverisë në Prishtinë apo jo, dhe nga sa informonin agjencitë e lajmeve, ka patur disa vendime sa i takon për hapjes së koronavirusit, vendime deri diku të ashpra mund t'i quajmë, pra çfarë është vendosur konkretisht sot për hapjen, sepse në Kosovë po raportohen shifra mjaft të larta, mbi 1000 raste të reja në ditë apo jo. 1100 raste kanë qenë numri rekord sot i atyre që janë të infektuar me koronavirus. Dhe qeveria Kosovës ka marrë një vendim duke bërë nga data, duke ndryshuar masat nga java që vjen, për faktin që do të ketë ndryshim tek masave. Një prej masave kryesore do të jetë ato të cilat janë të përfshira tek qytetarët të cilët kanë ceremoni familjare ose dasma. Të gjithë ata të cilët duhet të marrin pjesë në këto ceremoni duhet të jenë të vaksinuar, të paktën me dozën e parë të vaksines. Dhe të gjithë të tjerë që marrin pjesë prapë në këto ceremoni duhet të kenë bërë testin e koronavirusit, jo më larg se 72 orë, dhe maskat janë rikthyer në ambientet e mbylla, duke përfshirë këtu në qarkullimin me autobus dhe ambientet e tjera, dhe janë liruar pra të gjitha nëna shtatzana që të cilat janë shtatzana nuk duhet të marrin pjesë në gjatë kësaj periudhe për një muaj ditë të mos të paraqiten në punë në detyrat zyrtare. Duke përfshirë këtu edhe masat që duhet të merren, duke përfshirë këtu edhe në automjetet ku personat zërat me udhtojnë më shumë se 2 veta duhet kënë të përfshira maskat se gjatë udhtimit. Pra gjatë ditës sot më ka pasur edhe 2 humbje jete nga COVID-19. E qartë. Këto janë masat që gjatë pritet të hinë fuqi nga hëna që vjen. Falenderoj për këtë bisedë, si gjithnjë gatshëm për të bërë pasqyrimin e zhvillimeve kryesore në Kosovë, zonja e zotrinj ishim me Tomor Avdian. Faleminderit juve.